qeshef i ka ca yje aty. Ato yjet janë vendet antare, jo vend negociata, se nuk ka një yll për Turqinë në atë flamur, e cila ka 20 vjet që negocion. Për kundrazi, por mashtrus është mashtrus, miqtë e mi, çka ndodh para dy vitesh, absolutisht një nga shkaqet kryesore ka qenë Shqipëria, dhe ja u tregoj unë pse, është fut klauzola që përjashtohesh nga negociatat. Nuk ka qenë përpara kjo klauzolë, nuk ka ekzistuar. Nadalsohesh, nuk ecje para, po jo përjashtim. E futën me insistim presidenti francez. Po pse thash, pse u themun ju për Shqiprin, se ka është aksionere Shqipëria në këtë klauzolë. Shqipëria është aksionere për shkak të kriminalitetit shqiptar. Ju e keni një gjuhë këte. Dhe thot, kriminalitet ka dhe Holanda, kriminalitet ka dhe Franca, kriminalitet ka dhe... Po mor zotëri, kanë se nuk ka vend pa kriminalitet. Por nuk ka vend që... Por këtu ne nuk kemi kriminalitet holandez. Keni një gjuhë të kemi banda holandeze në Shqipëri. Keni një gjuhë të kemi banda franceze. Kurse atë janë banda shqiptare. Dhe kjo është arsyeja sepse, ta themi të vërtetën, shkaku më themelor që Franca kundërshton vizat për Kosovën, dhe jo për shkak të kriminalitetit të Kosovës, por të Shqipërisë, është e shprehur qartë kjo, dhe kjo është arsyeja që u futën pastaj klauzolat në të cilat, në qoftë se nuk je serioz, pastaj ngriti flamurin sot, përjashtohesh fare nga negociatat. Shkoj në Bruxelles simonist. Një loj, si kur të shkonin para arsit e ti. Mos u çuditi, do të tregoj një gjë nga histori, po të vërtet. Nga viti 86, qeveria hungareze dhe qeveria rumune,